Jemi kthyer në studio dhe në pjesën e tretë do të flasim pikërisht për arredimin dhe zbukurimin e shtëpive tona me produkte të bukura, cilësore, të një standardi të lartë, siç Komodita Home sjell tashmë prej 6 vitesh. U bën 6 vite, pra ka ditëlindjen e 6 Komodita Home në kohën në momentin që flasim dhe pikërisht me këtë rast sidomos edhe me rastin e muajit mars dhe të festave të shënuara siç është 7 dhe 8 marsi, Komodita Home ka përgatitur shumë surpriza për gjithë ne. Kështu që unë do të prezantoj më njëherë të ftuar në Blerta Sadikaj, menaxhere rajonale në Komodita Home. Mirëseerdhe Blerta, faleminderit që je këtu. Dhe kemi shumë gjëra interesante për të dëgjuar edhe për të mbajtur shënim, për të përgatitur dhe për të përfituar sepse do t'ia vlej me siguri. Fillimisht sjellim spotin e Komodita Home dhe fillojmë me bisedën në studio. Mbush shtëpin plot jetë me imazhin e familjes së lumtur. Tani e 6 vite, ne vazhdojmë t'ju sjellim rrisit më të bukura për shtëpinë tuaj të ëndrave. Për 6 vjetorin e Komodita Home, vijnë mbi 600 produkte me ulje maramëndse. Set gatimi Bio Diamond nga 17.990 lekë në vetëm 7.990 lekë. Tenxhere e thellë me çmimin promocional 5.990 lekë. Tigan Bond me ulje 4.390 lekë. Set gatimi Granit Egg 8.900 lekë. Nutrifast vetëm 5.990 lekë dhe Fast and Blender vetëm 3.190 lekë. Set lugësh rekta me ulje 3.090 lekë dhe set pjata shmatur 3.990 lekë. Vizito dyqanet tona. Telefono falas në numrin 0800 0808 apo bëj online në komoditabishome.al. Brendi numër 1 për çdo shtëpi. Komodita Home. Oferta fantastike me që po shikojnë të pa rezistueshme pas kemi shumë të reja nga Komodita Home, apo jo? Po, në këtë muaj marë, sigurisht kemi shumë të reja. Komodita Home, sigurisht është gjithmonë në sjellet e cilësisë të produktit më të mirë dhe çmimit më të arsyeshëm, por edhe që të jetë sa më afër klientëve në sa më shumë pika në për qytete. Kështu, së fundi... Edhe numri pikave, ka marë të kamë shqipe në shtritur shumë. Së fundi kemi hapur dhe 3 pika të reja, edhe do jemi në muajin mars dhe me pikën e dytë në qytetin e Durrësit, një pikë e cila është një zonë ku është shumë e frekuentuar dhe do vim pa ashtu edhe në qytetin e Pogradecit shumë shpejt dhe kjo falë kërkesës që kemi pas të madhe nga qytetarët e Pogradecit. Komodita Home jo vetëm në numrin e pikave të dyqaneve, por pozirohet më shumë edhe në koncept. Kështu ne kemi zgjeruar edhe kanalet e shitjes si që mund të përmendim kanalin e shitjes të TV Shop, që çdo ditë jemi për një orar të caktuar një hapësirë kohore në televizion për të treguar mbi ofertat tona fantastike, po ashtu dhe në linjen Horeca, ku mund të gjendet çdo gjë për hotelerin me të gjitha produktet e certifikuara të cilësisë. Bukur. Dhe për sa i përket muajit mars, është muaj tashmë që ka plot festa, 7 marsi sidomos, por në përgjithësi për muajin mars, çfarë keni parashikuar dhe çfarë do t'i dhuroni të gjithëve atyre që e frekuentojnë Komoditën dhe dëshirojnë që shtëpinë e tyre ta zbukurojnë me produktet e Komoditës? Muaji mars në fakt është muaj Komodita Home. Kjo për shkak se është edhe muaj i ditëlindjes së Komoditës, është përvjetori i 6 i themelimit të brendit të Komodita Home. Për këtë muaj mars vjen me plot dhurata dhe surpriza. Sigurisht si çdo vit klientët presin maksimumin, presin shumë oferta, presin shumë ulje, presin shumë lojra që zhvillohen në Komodita Home dhe Komodita Home si brendi numër 1 për çdo shtëpi sigurisht do bëj maksimumin që të jetë sa më plot me gjithçka të përmbush pritshmëritë klientëve. Kështu vjen një gamë shumë se sa 600 produkte që do ketë super ulje, me ulje që do variojnë deri në 70%. Ulje do jenë në kategori të ndryshme të produkteve, që do më thonë mund të gjenë në çdo lloj kategorie që personave ju intereson dhe klientëve tanë ju interesojnë që të gjenë produkte në ofertë. Dua të specifikojmë këtu më shumë tek dy produkte, veçanarisht, Komodita Hybrid që neve bashkë kemi lançuar në studion tuaj. Përveç uljes që ka edhe tre dhurata kësaj here. Ose për shembull një dyshek aloe vera që është një çmim të një dysheku 10.900 lekë, tashmë marrim dy dyshek në këtë çmim plus dhe dy jashtë dhurat. Me çmimin e një dysheku merren dy dyshek plus edhe dy jashtë dhurat. Dhuratat nuk kanë të mbaruar, jo vetëm pranë pikave tona dhe dyqaneve tona, por edhe në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, webpage, patjetër, blihet edhe online në numrin e telefonit 0800 0808.
një super organizim dhe menaxhim komoditash quhet, gjithmonë ka bërë përsyje për këtë fakt, kështu që përgëzime pafund. Për datat 7-8 mars kemi dy festa shumë të rëndësishme, është festa e mësuesit, festa e gruas. Çfarë ka menduar komodita në mënyrë specifike? Po, në fakt ky fillim muaji dedikohet i gjithë festës së gruas edhe të mësuesit. Kështu ofertat fillojnë që nga sot, që nga data 4 deri me datën 8, do ketë oferta fantastike që sigurisht nga larmishmëria e produkteve të Komodita Home mund të gjeni plot produkte në ulje dhe me cilësinë e duhur që të bëni dhurata fantastike. Dhe një surprizë që është për të gjithë me datën 7 dhe 8 mars, të gjithë mësimdhënësit dhe të gjitha zonjat, gratë, motrat në çdo dyqan Komodita Home me blerje mbi 5000 lekë përfitojnë një dhuratë nga Komodita Home. Po, kështu do të kenë edhe një dhuratë plus nëse bëni blerje gjatë këtyre ditëve gjithmonë. Po, patjetër në 7 dhe 8 mars. Në 7 dhe 8 mars, dita e mësuesit edhe dita e gruas. Ndërkohë ne shohim gjatë gjithkohës aty që ka ulje deri në 70%, që duket janë ulje të jashtëzakonshme, kështu që është një shans themun për të mos u humbur nëse ne kemi planifikuar për të rinovuar gjëra në shtëpi, siç është stina e pranverës që në përgjithësi na frymzon edhe na kërkon ca ndryshime, blerjen e ca gjërave të reja, se sjell edhe mbar në shtëpi, është gjithmonë një shenjë shumë e mirë kur fut një gjë të re ose zëvendëson diçka të vjetër me diçka të re. Kështu që është koha shumë e mirë për ta shfrytzuar muajin mars me këto oferta fantastike të komoditës. Patjetër, sigurisht ofertat janë shumë të mira, por që edhe datat janë të kufizuara. Nga data 4 deri në datën 8 janë ofertat më fantastike, por sigurisht gjatë gjithë muajit mars do ketë shumë oferta, shumë surpriza, shumë lojra që do zhvillohen edhe në pikat tona të dyqaneve, por edhe në rrjetet tona sociale. Lojra? Lojra. Çdo më thësi në çfarë? Që janë të menduara për të dhënë dhurata për klientët. Pra ata që vijnë, po sigurisht, ata të cilët vizitojnë dyqanet tona, por që vizitojnë edhe rrjetet tona sociale. Dhe kështu fitojnë edhe mundësinë për të fituar akoma më shumë nëpërmjet dhuratave. Vitja e komoditës gjithmonë vjen vetëm për të shpërblyer sa më mirë dhe sa më shumë klientët tanë besnik. Bukur. Planet e Komodita Home në të ardhmen, sepse Komodita është një dinamik shumë të fortë edhe shumë me një ritëm shumë të lartë me një strategji shumë të përpunuar saktë. Cilat janë planet të ardhmes? Çfarë presin tjetër nga Komodita Home? Në fakt, Komodita Home ka një staf të gjerë i cili punon çdo ditë që të sjellë më të mirën për klientët. Së pari jemi duke punuar për një program franchise për në Europë. Por sigurisht edhe për zgjerim pra, Komodita të kaloj edhe në Europë, pra që të ketë një markë ndërkombëtare. Jo, vetëm për shkak se produktet tona tashmë janë të licencuara dhe gati për tregun evropian. Gjithashtu dhe me zgjerim të pikave më shumë se sa vetëm në pika në dyqane në Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë që janë bërë 66 të tilla, por të zgjerojmë më të edhe në rajon edhe në Europë. Dhe çështë më kryesorja, ne jemi gjatë gjithkohës duke punuar që të sjellim edhe produkte të reja në bazë të kërkesave të klientëve. Kështu çdo lloj gjëje që neve kemi sugjerime nga klientët, çfarë ne mendojmë që tregu e dëshiron, çfarë ka qenë e kërkuar, neve e sillim në mënyrën më të mirë, sigurisht gjithmonë me çmimet më të arsyeshme. Është qartë. Ndërkohë gama është shumë e gjerë produkteve të komoditës, edhe unë dua ndoshta të bëjmë edhe një përmbledhje të fundit në lidhje me gjithçka ofrohet gjatë muajit mars, në mënyrë që ta fiksojmë mirë për ta shfrytzuar dhe për të përfituar gjatë kësaj periudhe. I gjithë muaji mars është plot me oferta. Mbi 600 produkte janë në ofertë. Ulje do të jenë deri në 70%. Specifikojmë këtu nga sot deri në datën 8 mars. Ka super oferta, ka dhurata, ka shpërblime dhe sigurisht përfitoni për të gjetur dhuratën e duhur për të dashurit tuaj. Bukur, jam me sigur që zorse mund t'i rezistohet kësaj oferte të Komodita Home, aq më tepër duke pasur parasysh edhe standardin, cilësinë e lartë të produkteve, shmimet shumë të përballueshme, pa aq më tepër sidomos në kohë ofertash që duket sikur janë më shumë dhuratë se sa, pra paguan shumë pak edhe ndërkohë merr në këmbim shumë. Faleminderit shumë Komodita Home për ofertat e mira që ka bërë për gjithë klientët edhe ju uroj sukses edhe juve për gjatë muajit mars. Kemi një insert, kemi një insert për Komodita Home, atëherë përpara se të ndajemi, është një insert i cili na prezanton produktet e Komodita Home që janë në ofertë gjatë muajit mars, e ndjekim. Muaji mars është muaji i Komodita Home, për shkak të përvjetorit të themelimit të brendit numër 1 në çdo shtëpi, që këtë vit është i 6-ti i saj. Surpriza, aktivitete dhe oferta do të shoqërojnë këtë muaj në Komodita Home. Në më shumë se 600 produkte për shtëpinë tuaj do të jenë me ulje nga data 4 mars deri më 8 mars, me rastin e 7 dhe 8 marsit. Komodita vjen me oferta deri në 70% ulje për të gjetur dhuratën e duhur për çdo grua.
Mirë se vini në Komodita Home. Nga data 4 deri në datën 8 mars fillojnë uljet e mëdha me rastën e festës së mësuesit dhe nënës. Uljet do të jenë deri në 60%. Keni mundësi zgjedhje në kategori të ndryshme. Ju mirëpresim. Po ashtu, për çdo grua dhe çdo mësimdhënës që blen më shumë se 5000 lekë në dyqan, shpërblet me një dhuratë nga Komodita Home. Me një rjet dyqanësh të shtrirë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Komodita Home është kudo afër për të gjetur gjithçka për shtëpinë tonë. Kyçte e sërti dhe në ndërkohë kemi mbritur në fund edhe njëherë faleminderit Komodita Home, ndërkohë që të dashur miq, ne së bashku do të takohemi sërish nesër. Kalofshi mirë, natë mirë.